Se ja la zoti deri diku. Po provojmë një herë sushi supermarketi. Është okej. Pastaj e vështirë ta hash në kam. Po më pëlqen shumë eksperienca. Kur do vi në Shqipëri dua të bëj food mukbang. Kur do vi në Shqipëri dua të bëj food mukbang. Jo vetëm me restorante të mira në Shqipëri, por edhe me ato që janë biznese kështu, homemade business, gjëra që bëjnë homemade, ka biznese që i bëjnë ushqimet në shtëpi. Ato dua të bëj. Është okay, nothing major. Po më vjen keq që po iki nga këtu. Se kalova 4 muaj shumë të bukur. Më pëlqeu Indonezia. Ka gjërat e saj negative. Për shembull, ka shumë njerëz të varfër. Do thua ti pse është kjo gjë negative? Ose ta bën të vështirë të shijosh ti jetën në një vend tjetër.